shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot benesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është nikuar nga kushte atmosferike të qëndrueshme. Moti ka qenë i thellët në pjesën më të madhe të territorit, si dhe me vranësira kalimtare në orët e drekës dhe pasdites në relievet malore në lindje të pendit. Këto vranësira në relievet e larta malore u shoqëruan me reshi shiu të dobta dhe lokalisht me shtrëngata afat shkurtër, ndërsa era ka fryrë me drejtim nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi mesatare 8 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatike dhe Jon të jetë i ulët i forcës një ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 13 deri 30 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 17 deri 36 gradë dhe në Bregdet nga 20 deri 33 gradë Celsius. Përse i përket ditës së mërkurë, vendi ynë pritet të ndikohet nga të njëjta kushte atmosferike. Moti parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa në zonën e Alpeve dhe në relievet malore në veri lindje do të ketë vranësira, të cilat heraherës pritet të jenë deri të dendura. Vranësirat në këto zona do të shoqërohen me reshë shiu me intensitet të ulët, por dhe me shtrëngata afat shkurtër bashkë me shkarkesa elektrike dhe breshër të izoluar. Ndërsa era do të vijë frymë drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 6 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatike dhe Jon të jetë sërish i ulët i forcës një ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 16 deri 30 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 19 deri 34 gradë dhe në Bregdet nga 21 deri 31 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e mërkurë ai do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Në pjesën veriore të rajonit, moti parashikohet me vranësira me reshi shiu në formën e shtrëngatave dhe rrebeshëve. Ndërsa pjesa tjetër e rajonit të Ballkanit parashikohet të jetë me motë të kthjellët me vranësira kalimtare kryesisht në zonat malore. Përsa i përket kontinentit evropian, për ditën e nesërme Europa veriore, si dhe ajo lindore, pjesërisht edhe Europa qendrore, do të ndikohen nga kushte atmosferike të paqëndrueshme për shkak të disa qendrave të presionit të ullët në qarkullim. Moti parashikohet me kthjellime dhe me vranësira deri të dendura, shoqëruar edhe me reshë shiu. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku moti parashikohet i kthjellët, i nxehtë, si dhe me vranësira kalimtare kryesisht në orët e mesditës. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.